utmerenu za teta në të fadjoli. Emil në jash fort e fulla. Valoj nuk mujta me doru. Ma boni ti ki gjesht në vrasin e vlau të regjës. Qysh? Me lau qoko. Në gjyna mërë e qëtin ke kurorë. Tash, që ka qënë pendlat, këtë gjë shumë u kërnish. U e të mo tjeta punëtor, të bashkët e ti kështor. Të mo tjeta, u profesor. I akuzuar i bashkuza, lirohet në procedur të regullt, në munges të provave dhe fakteve. I mas këshër me munu vetën. Kry dhe punë veç ka zbahat pa i kry. E tjerat, hajtë se ka vakt. Vesh më se mërzit vetën. Unë e tash e mas, ka me konë të në kohën kënej ka shpia. Edhe nëse vish pak e njën vetën keq, ka lëza me njerë. A muj me dit, pse për më shreni ka shpa përrit? Qysh! Po po, në alu po, në alu vetën! Unë e punaj, nuk rri. E ti s'ka ban që dit e nuk o vështu që silër. Po veq, ta di se kur ma shumë se për ty që ta s'kën pas nevoj. Që që shem bashme. Për thu që Zeneri veç e ka pas më fri me të, a? Po, dhe veç më fri. Se s'ka pas kur pore në gjep i shkreti. Falimderit shumë për këtu fjartë mira. Edhe për vullnetin që për ma jep. Vaj mutre, unë t'a di qepin edhe dhimtin që ki. Valla bol me që m'ka punu, Virani. U që u shkojnë, shpit vetja u fali. Po, ves tjetër në nën dule e vrau. Me shkutrit e Tahir Berisha. Me thonë t'ka qëtë falja regja. Kur nuk kam dyshue, edhe nuk dyshoj kur ju. Kam mek edhe vlo. Asha shpirtin asoj nona atje ku është. Drita kur gjos dhim për këtë farpune. Bashkuza, hajde. Atë kam jetë marak me nejtë këtu, halo, a? Që këj beqa, në kuf nevoja edhe dike në ba për ty. Pu që besa. Jo, halal të kuf beq. E, mërë zënel, mërë zënel. Qëka i bon e vejtë ti me ato parë që ja kalzove zënumë. Qërë mërzi, po mërzi ko me dhonë. Po do të mërnu, me këshu me gjallë, me punu e. Kur kon jenë ne hala, ne mërzi janë i sen, mi bo dertë me dikan është mirë. A ju kon këto se u mënu mërzu Jugoslavin, me dëfarhojnë atë shehrit e me dëzhëllonë atë katunit. Ali gjemo po merë verza i po vjen okolla shpia, e le po janë zem prita e po vranë me pushka. U vanu më në besime. Ja këm njësë, ka që më marak bre. Ti edhe yp limozin, edhe han keksa e qokolada. Mirë pra, po vi veç, nuk ban mu vanu shumë se boba bot marak për mu.